Shikues në rorë ju përshëndes, unë jemi së bashku me disa lajme cilat lidhen me aktualitetin në Kosovë dhe në Serbi. Presidenti i Serbisë akuzoi sërish protestuesit që kundërshtojnë projektin për hapjen e një minere të litiumit, se janë pjesë e një lufte hibride të mbështetur nga perëndimi kundër qeverisë së tij dhe u zotua të ndërmarrë gjithashtu veprime të forta ligjore kundër atyre që bllokuan trafikun hekurudhor dhe rrugor në Beograd dy ditë më parë. Në një nga protestat më të mëdha në vitet e fundit, 10 mijë ravet dolën në rrugë të shtunën në Beograd kundër minierës së litiumit në Serbi. Pavarësisht paralajmërimeve të zyrtarëve për komplotin e supozuar për të rrëzuar presidentin populist Aleksandar Vučić dhe qeverinë e tij. Disa nga protestuesit më vonë bllokuan dy stacione kurrëdhore në qytet dhe ndaluan për pak kohë trafikun në një autostradë. Ministri i Brendshëm serb Ivica Dačić tha se 14 persona janë arrestuar për të marrë në pyetje teksa policia po punon për identifikimin e të gjitha autorëve të cilët do të përballen me akuza. Presidenti Vučić e tha në një konferencë për shtyp se gjitha kjo është pjesë e qasjes hibride e sajuar për të rrëzuar qeverinë. Por më herët gjatë javës, presidenti serb tha se ishte informuar nga shërbimet ruse të zbulimit se trazira masive dhe një grua shteti po përgatiteshin të shtunën në Serbi nga fuqi të paspecifikuara perëndimore që dëshirojnë ta rrëzojnë atë nga pushteti. Zyrtarët qeveritar dhe mediat e kontrolluara nga shteti zhvilluan një fushatë të gjerë kundër tubimit, duke krahasuar atë me kryengritjen e Majdanit në kryeqytetin e Ukrainës Kiev, gjë që çoi në përmbysjen e presidentit të atëhershëm prorus të vendit, Viktor Janukovic në vitin 2013. Organizatorët e protestës në Beograd vazhdimisht i kanë mohuar akuzat të tilla. Tubimi të shtunës në qendër të kryeqytetit pasoi disa javë protestash në 10 qytete gjithandej Serbisë kundër një plani të qeverisë për të lejuar hapjen e minierës së litiumit në një lugin bujqësore në perëndim të vendit. Por ky plan ishte anuluar në vitin 2022 pas demonstratave të mëdha që përfshinin bllokimin e urave dhe rrugëve kryesore, po ai u ringjall muajin e kaluar dhe mori shtytje me një marrëveshje të nënshkruar nga qeveria e presidentit Vučić me Bashkimin Evropian. Serbia kërkon zyrtarisht antarësimin e Bashkimin Evropian, teksa mban lidhje shumë të ngushta me Rusinë dhe Kinën. Marrëveshja me Unionin për minierat e litiumit dhe materialet e tjera do ta ofronte Serbinë më afër bllokut dhe do të ulte importet e litiumit dhe makina elektrike në Europë nga Kina. Ndërsa qeveria këmbgul se miniera është një mundësi për zhvillim ekonomik, kritikët thonë se ajo do të shkaktonte ndotje të pariparueshme në luginë e Jadarit. Presidenti Vučić e tha të dielën se nuk do të ketë hapje të minierës së litiumit në dy vitet e ardhshme, ndërkohë që të gjitha rreziqet janë duke u hetuar në një përpjekje të dukshme për të qetësuar kritikët. Vučić gjithashtu ofroi mundësinë për zhvillimin e një referendumi për këtë çështje, një ofertë që nuk ka gjasa të shqyrtohet nga mbrojtësit e mjedisit, mes supozimeve për rrëfimin për presidentin Vučić si keq përdorues votash në favor të tij.